Sa janë sot në prokurorinë speciale edhe janë temë temë e trajtimit, domethënë. Kjo nuk mund të fshihet. Madje shkuat aq larg, shkuat aq larg, udbashat qesin kapelën e UÇK-së dhe dalin sot ta mbrojnë UÇK-n. Kush është udbash? Kush është udbash? Ka ndodhur gjithë. Fatmir Sheholli. A, tash mos e kapni mirë. Jo, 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 pse pse mos më kap këtë rast? Po tash po dëgjoj, ka mirë prokuroria, u krye në burg një. Përfaqëson Fatmir Sheholli mediat, gazetarët. Jo, jo, përfaqëson ai shoqëri civile. Ju that media shoqëri civile kanë çuar dosjen hok. Këto nuk, nuk thash krejt. Po, po, jo, kush ata? Kush jo? Jam atë, Po i bërë Berat Buzhala që ka deklaru me O deklaru tash jo, jo, dushko, dushko kush ka çu zoti. Jo, jo, qato qato deklarata Po deklarata ka patur Donika Gërvalla. Jo, jo, s'ka jo, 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 ka Donika s'ka pasur më herët, më herët. Jo, s'ka pas deklarata. Donika ka çu. Dëgjoj. Deklarata jo, ka thënë, ka jo, de vetëm deklarata. Jo, ka pas deklarata. E kam pyetur këtu ka thënë asnjë s'kam çu. Qato deklarata. Asnjë s'kam çu. Qato fillimisht më vjen. Po mirë, pra unë jam, unë jam korrekt. Më vjen keq, më vjen keq për nivelin që të vije keq. Sepse ne ka unë çu ta nuk as kom çu. Dhe bën si krahasime, më vjen shumë keq që dëgjoj. Jo. Sepse e njoh si njëri të përgatitur, tash më thon kanë shumë media gazetar. Kjo nuk do të thotë që s'është i jo, përgatitur. Jo, hiç. Po zoti Rama, po zoti Rama, ti e din, ti e din Albin Kurti për studio televizive.